Dje në rrugën regionale të fshatit Gradec ka ndodhur një aksident komunikacioni në të cilin vetura e tipit Renault Clio me targa të Gostivarit e drejtuar nga 21 vjeçari me iniciale AD nga fshati Debresh ka goditur një shtyllë elektrike prej betoni. Vozitësi me anë të një veture tjetër fillimisht është dërguar në spitalin e Gostivarit, nga ku pas marrjes së ndihmës së parë mjekësore për shkak të seriozitetit të lëndimeve, me urgjencë me anë të autoambulancës është dërguar për në klinikat e Shkupit. Ekspertizë në vendin e ngjarjes ka kryer një ekip i pjesëtarëve të policisë nga stacioni policor i Gostivarit dhe po punohet në zbardhjen e shkaqeve dhe të gjitha detajeve të tjera që ndërlidhen me aksidentin në fjalë. Dje në periudhën kohore nga ora 19:30 minuta deri në orën 20:30 në rrugën 167 në Tetov, në shtëpinë e 46 vjeçarit me iniciale LI, persona të panjohur kanë kryer një vjedhje. Me përdorimin e forcës deri më tani disa ose një person i panjohur ka arritur që të futet brenda shtëpisë nga ku ka marrë një pistolet të tipit Beretta 800 e kalibrit 9 mm, të cilën pronari e ka poseduar me leje. Përveç pistoletës, ata kanë marrë edhe stoli të ndryshme nga ari, 4 orë dore, pas shka pa u vretur nga askush janë lërguar në drejtim të panjohur, duke përfituar në mënyrë të paligjshme rreth 180.000 denar. Hetim në vendin e ngjarjes ka kryer një ekip i sektorit për punë të brendshme në Tetov, po ndërmerren masa dhe aktivitete për gjetjen e autorëve të kësaj vjedhjeje, si dhe zbardhjen e plotë të rastit, njofton policia përmes një kumtese me shkrim.